Ndërimi i motmoteve në Gostivar ka kaluar pa mos u shënuar ndonjë incident dhe pa prishje të rendit dhe qetësisë publike. Qenata mes 31 dhjetorit të 2017 dhe 1 janarit të 2018 ka kaluar pa ndonjë incident. Sote, konfirmoi edhe komandanti i stacionit policor të Gostivarit, Gazi Abduraimi. Natën e vitit 3, stacioni policor me rrethinën stacionit policorit që gjendet në kompetencat të policisë Gostivarit, dhe me thonë, natë e viti 3 ka kaluar pa incidente. Edhe për fanelet e bardha nuk ka pasur shumë punë në Gostivar nga spitali Gostivarit, gjegjësisht drejtori Gojar Culemani. Njoftoj se ndim mjekësore gjatë natës së ndërimit të motmoteve, kanë kërkuar 8 persona, 6 prej të cilëve nga bidoza alkoolit, një i lënduar nga fishek zjarët dhe një person i lënduar nga një rahje. Ndim kanë kërkuar edhe 24 qytetar të tjerë, por nga evidenca e ditarit të urgjensës së spitalit, thuhet se ato kanë qenë raste të zakonshme dhe nuk kanë lidhshmëri me festimet për natjen e vitit të ri. Drejtori Sulemani tha se personeli që ka qenë në kujdestari ka pasur natë të qetë krahasim me vite tjera.